Romeo Veshja i ka postuar një foto të Donaldit dhe Borës e i ka treguar se Bora ka marrë pak sa hua gjaketën e ti duke treguar kështu se ajo dhe Donaldi janë bërë tashmë meqi-meqi. Haj ka treguar se Donaldi dhe Bora janë çiftet simpatik të ekranet shqiptar dhe çifti i preferuar. Haj ka treguar dhe më herët raportin që ka me Bora Zemanin, ndërkohë që ditën e sotshme ka treguar se vërtet e ka shumë gjanë.